Prodhimi global i energjisë elektrike nga fermat diellore ka të kaluar prodhimin nga impiantet me erë që nga maji, duke shënuar shtrirjen më të gjatë ndonjëherë që energjia diellore ka qenë burimi kryesor i energjisë elektrike të rinovueshme në mbar botën. Gjenerimi i energjisë elektrike nga dielli të kaloi atë të erës në maj me 1.65 teravat për orë dhe në qershor me 9.57 teravat për orë, sipas grupit të ekspertëve për energjinë Ember. Të dhënat për gjenerimin global për muajin korrik nuk janë publikuar ende, por me shumë gjasa do të tregojnë një tepris edhe më të madhe gjenerimi për asetet diellore, duke pasur parasysh se korriku është muaj kulmor për prodhimin solar në të gjithë hemisferën veriore. E njëjta gjë vlen edhe për gushtin, pasi është zakonisht muaji dytë më i lartë i gjenerimit diellor dhe gjithashtu shënon pikën tipike vjetore të ulët për gjenerimin global të erës për shkak të shpejtësive të ulta të saj. Më parë, prodhimi i energjisë diellore ka të kaluar energjinë e erës vetëm në gusht dhe qershor të 2023-shit, dhe kur më parë nuk ka krijuar një shtrirje kaq të qëndrueshme të gjenerimit më të lartë. Megjithatë, sapo nivelet e prodhimit solar të ulen nga muaji i ardhshëm për shkak të ndryshimit të këndit të rrezeve të diellit, era do të rifitojë vendin e vet si energjia kryesore e rinovueshme me nivel global, e ndihmuar nga rritja e shpejtësisë së erës me fillimin e dimrit në të gjithë Evropën, Amerikën e Veriut dhe Azinë Veriore. Për vitin 2024, gjenerimi total i energjisë elektrike me energji nga era pritet të jetë të paktën 30% më i madh se ai diellor, duke pasur parasysh se gjatë dimrit prodhimi i erës mund të jetë më shumë se dy fishi i energjisë diellore. Fermat me erë kanë qenë burimi më i madh i prodhimit të energjisë elektrike të rinovueshme për më shumë se 20 vjet, dhe në vitin 2023 gjeneruan 2311 teravat për orë energji elektrike, krahasuar me 1632 teravat për orë nga setet solare. Megjithatë, gjenerimi diellor është rritur 2 herë më shpejt se gjenerimi i erës gjatë 5 viteve të fundit, kryesisht për shkak të kostos shumë më të ulët dhe kohës më të shpejtë të ndërtimit të fermave diellore në krahasim me projektet e erës. Kapaciteti i gjenerimit eror ka të kaluar gjithashtu kapacitetin gjenerues të erës, duke u rritur me 188% nga 2018 në 2023-shin, krahasuar me 80% rritje të kapacitetit të erës gjatë të njëjtës periudhë.